Tre shtetas shqiptar janë arrestuar në Itali, Emiratet e Bashkuara dhe Belgjik me qëllim ekstradimin në vendin tonë. Nga Italia është ekstraduar këtë të mërkur 54-vjeçari Bardh Lula, i dënuar me 25 vite burg. 54-vjeçari akuzohet për vrasje të tre fisht në vitin 1993 në Torovic të Lezhës dhe qëndronte ilegalisht në shtetin fqinj që në vitin kur ka ndodhur ngjarja. Gjithashtu arrestuar në Emiratet e Bashkuara Hajdar Bako, alias Hajdar Çopja, alias Hajdar Hysa, 40 vjeç, lindur në Elbasan. Ai rezulton i dënuar me 4 vjet burgim për veprën penale, plagosja e rënd me dashje për një ngjarje të ndodhur në vitin 2017 në fshatin Katund i Ri. 40 vjeçari së bashku me 4 të tjerë është implikuar në një konflikt gjatë të cilit është qelluar me armë zjarri dhe janë plagosur 3 persona. Policia e shtetit njofton se vijojnë procedurat për ekstradimin e tij në Shqipëri, ndërsa në Belgjik u arrestua 39-vjeçari Armando Gropa, i skeduar për drogë. Gjykata e Fierit në vitin 2022 i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale kultivimi bimbe narkotike. Gjatë kontrollit në tokën në pronësitë të 39-vjeçarit në zonën Griz Lënginas Fier u gjetën të mbjella me kanabis. Policia e shtetit njofton se vijojnë procedurat për ekstradimin e 39-vjeçarit në Shqipëri. Po ashtu këtë të mërkur u arrestua në Itali Ilija Ndoka, i kërkuar në kuadër të operacionit të fundit të SPAK Revanshi. Emri Ilija Ndokës rezulton mes 50 emrave për të cilët është firmosur urdhër arrest në kuadër të operacionit të arrestimeve të ndërmarra më 17 maj 2024 nga SPAK.